edhe unë jam prej një banorëve të Berdit. Unë kam i varrez makinash në Berdit. Makinat e mija komplet të varreza në uj. Me detyrimet e shtetit të ne e paguj një për një. Shteti mu, a duhet me mdëm shpërbly mu për ta varrez makinash që kam unë? Ta dhe unë, të në detyrimet shtetit ja paguj. Për çka shteti nuk vjen me pru një njëri me pa dëm shpërblimin? Sa ta ju i dini tonë kush ka makina se pjerë generike shkojnë përboj, të në. Kryin punë. Kush mi jelë, janë milion e lekë për to. Të vëshuje gjona, më kanë arë për 6 mujtë 8 milion lekë. I dënë shteti, ja kom pagu. Të vëshuje, ju kam pagu të në siguracionit, të në zjone. Shteti pësës më përgjizit mu. Falem nërës të dhe prirush. Duke marë edhe një farë informacionit se kryeministri i Shqipërisë, një nga legendat e këtij vendi, Skënderbeu i tretë, duket se i takon se është Spiropoli përpara, na viziton për me afru donima artificiale patjetër, sepse origjinale nuk kanë mundësi me pas. Për mytjen kanë kalu gati 40 ditë, këta ditë i thojmë na Shkodran, që ne si njësi dhe njësi të tjera analoge si Dajçi, Oblika, Oboti, Velipoja janë të përmytun. Flasim për njësinë administrative Berdis ku janë 350 hektar janë të përmytuna. Dhe nuk kemi pa asë edhe një nim nga shteti jonë, nga kë shtetë që thame që i paraprin një legendë. Dhe shifet sepse populli këti vendit gjithnjë është duke shku drejt regresit, pra nuk ka mirëqenje, sepse mirëqenje, baza mirëqenjes është ekonomia, mas anën e janë shëndetësia që dënë me shku me inauguru Covidin mas një vitit e sa, ne si banor e shprehim këtë indignat në përmjet jush që jo falenderojmë për prezencën edhe kohën që keni harxhu për me na sensibilizu këto gjana që jam të thanun, pra nëj kishë me thanë që shtetit t'i sjellin syta dhe t'vinë t'japin e mbas qëtisin me makina në për horizont, po t'ullet me kam tokë dhe t'na shopin shpi si që ka zakonin shqiptari. Një sot kishë dalë për të protestuar apo për të takuar kryeministin, për t'i kërkuar sot, të vizitur jo, të kërkuar? Unë si individ si dhe mos kam desh me përshnet, me përqafu, sepse ashtu na pru një diçka, një buqet pakten, mas një vitet e gjysë, nuk e di se cili është, se mund duke të absurditet, me ardhë edhe me hapë spitalin e Shkodrës, rajonal, që besoj që është në spitalet mesatare të pakten, si mas dhonave, se nuk e di, se jam specialist për këtë punë. Por me ardhë sot, mas i vitet e gjysë, një ko që Shkodrën e ka qujtë epidemia i, me dhonën që i ka dhonët, është që kjam duke të absurd, dhe thot. Absurditeti i dytë është, kjo që thash ma për para, 350 hektarë, tokë asë një nimë, asë një gja për e gjajet, edhe këtë unë deshta me shprejë në përmjet jush. A kuptëve, unë baj kërkes popullit dhe gjithë të mështesin këto, qeverie të mështesin këto banorë, sepse janë me shku i tesh, ku unë nuk ka në gjasht e gjysë jam njës për e belejve, vetë të mbeqis për gjata mund të kalesh në ata rruga tjetë. Do kërkoni dëm shpërblime nga... Po tjetër, gjithë qatë do kërkojmë, po me ke. Me ke do të flasim, na me gurt nuk flasim. Na flasim se i gdhenim dhe i regulojmë gurt, po na qefi është e mirë është dhe zakoni është për folë me njerëzit, me ata që i kojnë shpirët e zemër. Që që nuk e di. Bilardoni, falem derit për jush, jeni shumë shumë.